Tani, s'pari njerë, kjo fjallë a Partia Demokratike është një fjallë që sot ka më shumë se za një kuptim. Kështu që jam pjesë të një force që mban ende emrin Partia Demokratike, po nuk është më një forcë, është një forcë shpërbërë. Dhe nga ana tjetër, unë nuk shoh asnjë arsye në botë për të negociuar me askënd, sepse siç e thash, perimetri i sigurisë të samiteve ndërkombëtare nuk negociohet me askënd askund. Natyrisht që ndodh që forca të caktuara, organizata të caktuara, grupime të caktuara që janë kundër këtyre samiteve të bëjnë protesta. Nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe nuk ka se si ndodh që të bëjnë protesta pro samiteve. Protesta kundër po ndodh, por ato zhvillohen jashtë perimetrit të sigurisë në të gjitha rastet, në të gjitha vendet, kudo qoftë dhe kurdo qoftë. Kështu që unë nuk e shoh fare këtë si çështje midis Partisë Socialiste, po qeverisë dhe një pjesë të ashtu quajturës opozitë.